Kujt? Alfa Taut. Po, po, janë të, të periudës komunizmit. 1970 në Zalher, është vërtet. Stërvitje. Dhe më shumë kanë qenë të interesuar për Genion, për ekskluzivët. I kemi stërvitur ne, thua. Po, po, po shteti joni, po, po, ose zyrtarisht. Brigadat, brigadat e Alfa Taut i kemi stërvitur ne këtu. Në atë kohë, ma dje edhe kjo, kjo termi terrorizm, ka pasur shumë oscilacione dhe shumë luhatje gjatë viteve. Njëherë i kategorizonin, pasaj ishtin dhe Fatau e ka kaluar këtë pjesë, ajtësa edhe i vetë Yasser Arafati, u shpallë dikur terrorist, pasaj mori çmimin Nobel për paqe. Dhe më thënë, janë disa gjëra që në kohë ti mund të ndryshosh për shkak të raporteve, kontekstit historik, e tjere, tjere. Po unë kam një gjë që ne, nga kërcënimet serioze të tjera që duhet ta thoja këtu, si Shqipëri, ne kemi akoma problemin e Iranit. Dhe kur flasim për Hezbollah, unë e dini lidhet e forta që Hezbollah edhe për shkak të shisë, që në të bashku në të njëjtën linjë të besimit, kanë bashkëpunim shumë të ngushtë. Dhe ne kemi pasur raste kur edhe nëpërmjet Iranit, nëpërmjet organizatave terroriste dhe pasaj organizatave kriminale në Turqi, kanë ardhur këtu për të bërë atentate dhe goditje të, të objekteve të kultit. Dhe aktualisht, Irani ka ngritur një problem shumë të madh. Po thua, sulme terroriste të mbetura në tentativë. Tentativë që janë goditur, janë kapur nga shërbimet tona sekrete, antiterrori, policia e shtetit dhe tjerë e tjerë, në bashkëpunim me izraelitët. Mos e harrojmë këtë. Ka këqyrë dhe kontributi i tyre në atë kohë i Mosadit, që bërit mundur parandalimin, sepse ata dhanë të parat informacion për këtë. Ma dje edhe rasi që do hidhej në erë stadiumi i Shkodrës, është një rasi në erdi nga shërbimi sekret ushtarak izraelit. Që ti themi këto merita që ata kanë flitë për ndeshjen kan, Shqipëri-Izrael, po që pasaj u transferua dhe u bë si ndeshje në Elbasan. Do ti themi këto pra në këtë kuadër informacione të dëgjuara apo të domethënë asnjëherë të konfirmuara zyrtarisht. Atëherë në masat e antiterrorit në Shqipëri, qoftë për interesin e tyre sepse erdhi kombëtarja për të lozur, qoftë në raste të tjera ku do goditeshin objektet e kultit dhe do rriteshin klerik në Shqipëri, nga Irani, ne kemi pasur ndihmën e Mosadit dhe shërbimit sekret ushtarak izraelit. Të duhet ta themi me gojën plot. Pra, në një farë mënyrë kanë mbrojtur interesat tona. Pavarësisht se ata në një farë mënyrë mbronin interesat e tyre dhe Irani së fundi kanë ngritur një tjetër problem të madh në rrjetet sociale dhe në ato komunikimet që bëjnë akoma nëpërmjet Telegramit. Ka ngritur që mbas kontrollit që u bë nga policia e shtetit në kampin e Mekut, sërish sot janë kthyer kompjuterat. E thonë ata, kjo është pa konfirmuar nga ne, por do dalin një deklaratë zyrtare. Policia është dhe thotë, çfarë qëndrimi është mbajtur, a janë kthyer prap servera, PC, çka janë kthyer prap, sepse ata këtë e shikojnë si një moment që ne do kemi sulme kibernetike nga ai dhe do fillojmë prap ajo retorikë që kanë pasur që ne mund të sulmojmë kampin e tjerë e tjerë, pra në këto lloj ditësh kaq të vështira për lindjen e mesme ku Irani po loz me proxy me Hezbollah që mund të godasin zonën veriore, pse jo shfrytëzonte një moment edhe për të goditur këta se ka shumë armisi të vjetra dhe ju e dini se sa shumë kemi rrezikuar ne që i mbajmë aty. E qartë.